Besoj që do të kishim 100 zgjedhje të tjera mundësinë për të votuar emigrantët. Ne duam, po nuk kemi një regjistër të popullsisë në emigracion. Duam që të sigurohen aspektet teknike. Kjo çështja e databazës na pengon shumë për ta bërë procesin e votimit të emigrantëve. Infrastruktura është gati, votat do të llogaritet në qarkun e Tiranës. Janë shtetas që banojnë jashtë vendit. Drejta kushtetuese e tyre është e panegocueshme. Kjo çështje e databazës na pengon shumë për ta bërë procesin e votimit. Një lloj kakofonie. Duket sikur ti, nëse nuk regjistron adresën, ti s'ka drejt të votosh. Pranë komisionit qendror të zgjedhjeve, do krijohet një sistem dhe atje do të aplikojnë shtetasitan që banojnë jashtë vendit. Duam që të sigurohen aspektet teknike. Votimi i shtetasve jashtë vendit nuk ka asnjë problem ligjor për të zhvilluar në zgjedhjet e 25 prillit të këtij. 25 prill kush dëshiron të votojë nga të gjithë bashkëdhetarët tanë që jetojnë në shkufive duhet të vinë votojnë në territorin e Republikës së Kipras. Vota e diasporës duhet sankcionohet dhe ka ardhur momenti që ajo të bëhet e mundur, por nuk është detyrueshme për shtetet të garantojnë votën në distancë të shtetasve që jetojnë jashtë vendit.